Sallata e gjelbër është mbretëreshë e sallatave, andaj konsiderohet si e domosdoshme në tryezën tuaj gjatë secilës shujt të ditës. Përveç se përmbush shujtën tuaj dhe shton shijen e saj, janë të pamuhueshme vlerat e mëdha ushqimore që ofron sallata e gjelbër. Është elementi njohur i sallatave jo vetëm për shkak të shijes së vetë mrekullueshme, por edhe për përfitimet e mëdha shëndetësore që sjell. Preferohet të konsumohet e freskët, nga se brenda pak ditësh pas vjeljes, ajo fillon të humbë vlerat ushqyese. Andaj në vendet e zhvilluara ka shumë vjet që është gjetur mënyra e ruajtjes së sallatës, duke paketuar atë në mënyrë të veçantë me pajisje specifike. Kjo teknologji tashmë ka arritur edhe në Kosovë. Projekti USAID-it, mundësitë e reja për bujqësi, ka ndihmuar ndërmarrjen Agrosera nga Mitrovica, që të filloi paketimin e sallatës së gjelbër. Inaugurimi i linjes së pasvjeljes së sallatës ka hapur një fazë të re në prodhimtarinë e perimeve në Kosovë. Duke avancuar këtë sektor, i cili shumë shpesh është parë si burimi kryesor i zhvillimit ekonomik. Këto pajisje që janë teknologji bashkohore të dhuruara nga USAID-i, shërbejnë për rritjen e jetëgjatësisë së sallatës, ruajtjen e cilësisë dhe freskisë së saj. Për herë të parë, sallata e vendit tonë do të ketë jetëgjatësinë deri 10 ditë, nga 1 deri në 2 ditë sa kishte deri tash. Udhëheqësi i këtij projekti, Mark Wood, ka thënë se një teknologji e tillë po përdoret për herë të parë në Kosovë. What you see before you is a salad processing line that is the first in Kosovo and possibly the first in the whole region to develop to introduce a new processing and packaging system for green salads. What you see before you today and in what you'll see as you tour around the plant is the result of the vision of Ghani and his family in promoting new activities or new ways of doing business in Kosovo. And it's just that kind of pioneering spirit, the courage that is shown and the commitment that's shown, that's going to take the agro-processing industry forward in Kosovo. How many times have you looked at lettuce in a supermarket that looks tired and old and not worth buying? So from something that would perhaps last for 2 days in a supermarket, we're now looking at a situation where this product could last well for 10 days. Linja e pasvjeljes së sallatës përbëhet prej këtyre elementeve. Reparti i larjes fillestare të sallatës së vedur. Formuesi ose prodhuesi i akullit. Prodhuesi i akullit me kapacitet prej 1 tonësh brenda dite. Larësia e sallatës për pastrim dhe ulje të temperaturës, centrifuga për kullimin e lëndës së parë, tavolina paketuese me peshore elektronike, mbyllësia e qeseve plastike, testuesi i rrjedhjes së ajrit nga qeset e paketuara dhe matja e gazrave në sallatën e paketuar. Nga momenti i pranimit të lëndës së parë të velur nga fusha, fillon procesi pasvjeljes, me pastrimin e parë ku largohen mbetjet mekanike dhe fillon ulja e temperaturës së sallatës së velur. Lënda e pastruar kalon në repartin ku vazhdohet me pastrimin shtesë, ku ujit që përdoret për pastrim në mënyrë të vazhdueshme i shtohet sasia e akullit për ta ulur temperaturën deri në 1 grad Celsius të sallatës, e cila është në pastrim. Pasi të arrijë temperatura e dëshiruar, sallata kalohet në centrifug për largimin e ujit. Centrifugimi bëhet për një periudhë të caktuar kohore. Pas këtij procesi, sallata kalon në tavolinën për paketim dhe për një periudhë të shkurtër kohore duhet të mbushen qeset plastike me sasi të caktuar të sallatës dhe të kalojnë në makinën për mbylljen e qeseve plastike. Sallata e paketuar i nënshtrohet testimit të rrjedhjes së ajrit nga qesja, si dhe matjes së gazrave në qese, dhe pastaj deponohet në frigorifer në 2 gradë Celsius deri në momentin e distribuimit. Prodhuesi i sallatës që ka përfituar nga ky projekt ka falendëruar qeverinë amerikane e në veçanti drejtuesit e projektit Mundësitë e Reja për Bujqësi për mbështetjen e madhe që i kanë dhënë. Ai ka thënë se ky do të jetë stimulim i madh për të shtuar prodhimin. Mundësitë e Reja për Bujqësi ose USAID-i është ky projekti viti dytë na që kena filluar. Fillimi ka qenë një projekt pilot projekt që kanë filluar me testimin e farave të reja që nuk kanë qenë prezente në Kosovë. Të na, zakonisht kanë mjell dy lloj puterkë dhe tharojk,
po këta kanë promovu një 12 lojt e reja salatave, si pe iceberg salat, NDV, baby leaf, edhe lojt e ndryshme të salata me gjethet të ndryshme. Investimet në këtë ndërmarje të agrikulturës kapin vlerën e rrëth 150.000 dolarve, ku 100.000 dolar janë donacion një USAID-it. USAID-i kam bështetur shumë bujq në prodhimin dhe rritjen e kësaj kulture bujqësore. Kultivuesit janë të kënaqur me ndimin që kanë marrë, nga se kjo i ka shtyrë ata që të rrisin hapësirat e prodhimit dhe të lehtësojnë procesin e punës së tyre gjatë kultivimit të sallatës. Mehmeti është njëri nga bujqit, i cili punimin e tokës e ka trashëguar nga baba i tij, por deri tash ai ka punuar në kushte të tjera. Ne jemi dy vllazën. Jem edhe në ka lind ideja për më mirë me bujqësi. Për pora këna punu në fusht jashme me babën, edhe tash e këna fillu me sera, që një vit, po mirë, mirë, kem 84 ore serë, i kem marru të mjaltë, këna pas edhe jashtë, si përfaqët jashme edhe të meshme tash. Ndima USAID-i përmes projektit Mundësi të Reja për Bujqësinë, Mehmetin e ka ndihmuar me farëra dhe input të tjera, shumë cilësore. Andaj, ai beson se ky është parakushti kryesor që i ka ndihmuar ta zgjeroj prodhimin. Në fillim kena punu me sipërfaqet jashtme, kur kena ndërtu serën, tani i na ndërtu, kena lidhë marrëdhënie me nën, me USAID-in përsërisht. Edhe tani kanë ka mbështetin në fora, në substrat, në module, në foli, të gjitha këto që ashtu në për në fora e sene, edhe e këna fillu me mjëllë. Forat janë cilësore që ne kam pru, edhe në ka shku puna ma marë. USAID-i përmes programit Mundësi të Reja për Bujqësi ka përkraur bujqin, kryesisht me farëra të variteteve të reja dhe pa dyshim se ka investuar bazuar në kërkesat e tregut vendor. Me bujqësi kem fillu qështë para 15 viteve me punu, kryesisht i marrë me kultura tjera, kultura ma tradicionale, si që kanë qenë dëmatja, trangulli, qepa, patate e tjera, ndërsa me salatën gjelbër kemë fillu mas luftë, dhe më thonë që 12 vite, është një kulturë e rejë në Kosovë, po dhe ti, është me lavërdi të mirë, prodhojmë gjatë gjithë sezonës e vitit, kemi varietetet ndryshme, si që përshini, dhe me tani nuk kem pas fatmirësisht asë njëherë problem të shqitje, të regu nuk kem pas pothuaj si 100% sigurt. Programi parashe që bujqit duhet ndihmuar jo vetëm në fazën e partë të fillimit të punës. Përveç që program e impute, ndihmon në ngritjen e infrastrukturës. Vazhdimisht urin bujqve afër duke u ofruar këshilla se si duhet vazhduar me procesin e prodhimit. Kjo perime zakonisht konsumohet si e freskët dhe e pagatuar, në salata, hamburger dhe si e kombinuar me perimet të tjera. Kena bo promovimin e 8 lojeve ose tipeve të salatës dhe 28 variteteve të dëmët farmer në gjithsej dikon rrëth 600.000 fara ose 600.000 bim. Qëllimi teknologjisë pas vjeles do të ka qenë që kualiteti vjelur të qëndroj ashtu si kualitet deri te konsumatori. Do thot, këtë konsumatori ta shijoj cilësin do të prodhuar të salatës. Ky program i USAID-it përveç se ndihmon bujqit në fillet e nisjes së agrobiznesit të tyre, u krijon mundësi edhe për shitjen e prodhimeve të tyre. Kështu, edhe këtyre kultivuesve, USAID-i u organizoi një takim me pronar restorantesh, hotelesh e rjetet të shitjes, për të krijuar atyre lidhje dhe rrugë më të lehta të shitjes. 40 prodhues të sallatës u mblodhen në Hotel Emerald, ku kuzhinieri i këtij hoteli servoi 12 lloje sallatash të prodhuara nga bujqit e mbështetur nga ky program. Elizabeth Santucci, këshilltare për sektorin privat në USAID, tha se do të vazhdojnë të inkurajojnë bujqit, por edhe tregtarët e rinj, me projekte të tilla edhe në të ardhmen. Programi do të vazhdojë të ndihmojë dhe mbështesë industrinë e sallatës së gjelbër në Kosovë.
për të bërë një vlerë e zinxhirit më e qëndrueshme dhe më fitimprurëse. Sallata e gjelbër është burim i mirë i klorofilit dhe vitaminës K. Është e pasur me kripra minerale me elemente alkaline që dominojnë në masë të madhe, kështu që ndihmon mbajtjen e gjakut të pastër, mendjen vigjilente dhe trupin me shëndet të mirë. Sallata e gjelbër me gjethe po ashtu furnizon organizmin ton me vitaminat C dhe K, kalium, fibra, helate dhe hekur. Të mirat e saj janë se ndihmon në humbjen e peshës, lufton disa sëmundje si parandalimi i kancerit, parandalimi i anemis, lehtëson kokdhembjen, parandalon defektet e lindjes, lufton pagjumsin dhe ruan mëlçin. Kështu që USAID, i cili ndihmon fermerët përveç se ndihmon ata të krijojnë të ardhurat të mira dhe të hapin vende të reja të punës, edhe neve si konsumues na ofron një produkt të shëndosh, i cili është i domosdoshëm për një jetë të shëndosh.